shumë interesant, ne si dramaturg i shohim gjanat ndoshta pak më ndryshe dhe nisemi prej mënyrës se si ne do të shkruanim diçka. Dhe ajo që s'pari më bani përshtypje ishte mënyra se si Simon ka zgjedhur që nëpërmjet 2, 3, eventualisht 4 personazheve të na mbajë vazhdimisht në tension, nëse mund të them, për gjatë gjithë kohës dhe të krijoj një dialog i cili zgjat, ti konsideron që zgjat me orë, mirë po asnjëherë nuk është i mundimshëm edhe asnjëherë nuk të tingëllon keq. Madje në këtë rast, tek Djemët e Diellit është një komedi shumë e këndshme në mes dy miqve të vjetër të skenës, të cilët gjenden aty gjenden së bashku për të ribashkuar dhe për të rikthyer një skeq shumë të njohur i cili përkërkohej të rikthehej në një spektakël amerikan. Mirë po, e veçanta është që përveç aktorëve cilët janë të shtyrë në mosh, unë konsideroj që edhe personazhet janë plakur. Pse po them që janë plakur? Janë plakur idet, është plakur humori, dhe fatkeqësisht edhe aktorët, por edhe personazhet, në këtë rast karakteret e Simon, nuk na bëjnë më për të qeshur. Nuk qeshim me batutat cilat kanë qëndruar për një kohë shumë gjatë në skenë dhe që ata e potencojnë që është rishfaqur 23 herë skeqi i tyre i famshëm, skeqi i doktorit. Çka mua bani për shtypje tjetër është karakteri Willit, i cili me apo pa dashjen e autorit i lenën hije personazhe tjera, dhe madje dhe personazhin e Elle, miku të ti, duke krijuar një karakter, duke krijuar Willin një karakter shumë kompleks, me shumë të bëma, të cilat vërtet lënë në nënhije personazhe tjera. Dhe jam shumë e sigur që autori e ka bërë me shumë vedije. Ne nuk qeshim më me ato batuta, personazhet, por edhe aktorët tashmë të shtyrë në mosh janë shumë të vedishëm për këtë dhe vendosin që të pushojnë në qetësi, të kalojnë një pleqëri nëse mund të them të rehatshme dhe të kujtojnë me mall kohën që ju ka kaluar dhe kohën e mirë në skenë që e kanë kaluar së bashku. Unë konsideroj që autori ka kriju karaktere shumë të veçanta, ndonë se ata jo vetëm që janë miq shumë të mirë, por kanë qenë edhe miq shumë të mirë të skenës dhe kjo dëshmon duke i paraqitur si dy personazhe që kanë jetuar shumë gjatë në skenë. Por mendoj që autori ka dashur më shumë të theksoj lëvizjen e kohës dhe lëvizjen e humorit në përkohë, se çka na bën për të qeshur sot, nuk do të na bënte në një kohë tjetër. Dhe realisht është shumë vështirë me të bë me qesh. Kështu që duhet me patjetër me gjetë diçka shumë të veçantë, që unë besoj e ka gjetë shumë mirë dhe jashtëzakonisht mirë tek personazhi i Willit dhe ndoshta me shumë vedije tek me më pak theks tek personazhi Elle. Ata janë miq të mirë, ata përherë kanë qenë miq të mirë, ata përherë kanë qenë bashkëpunëtor shumë të mirë, po mbase preket edhe një detaj tjetër. Gjithmonë ekziston një dozë xhelozie nëse do të mund të thësha tek dy aktorë të mbajnë në skenë. Se cili do të dënte që të dilte më mirë se tjetëri dhe ndoshta në një mënyrë ose tjetër ai mundohet ta paraqet këtë fakt. Pas edhe mund të shihet që tashmë këta dy aktorë të mëdhej janë vetë shaka, ja mirë po ideja që janë në mosh të shtyër dhe ideja pse i vendosë për balë një diskutimi pa fund të ja përshtypjen që ata kanë për të thënë pa fund gjëra dhe realisht kur kthesh dhe e mendon që kanë vërtet thënë,
është pak qesharake dhe tinglan qesharake, mirë po nuk të bën të ndihesh keq mbase me idenë që është një një personazh apo është një aktor i cili është në moshë të shtyrë dhe sikur e ki idenë që lere të flasë ka nevojë të thotë, ka nevojë ta thotë, ka nevojë të shprehet, madje ka nevojë edhe të rikthehet në kohë dhe ndoshta fatkeqësisht ka nevojë ta kthej një skeç, por që ai skeç nuk do ta ketë më efektin që dikur e kishte, efektin tek masa që dikur e kishte. Çdo situatë, qoftë edhe ato më tragjike, një komedian mund ta egzageroj deri në atë mos sa ta bëj shikuesin ose sa ta provokoj shikuesin për të qeshur. Në rastin tonë, në rastin e Willit, konsideroj që është pak a shumë kjo situatë ku ai me momentet e tij tragjike, vetminë e tij krijon situata komike të cilat janë edhe shumë të këndshme dhe shumë të lezetshme edhe për audiencën. Dhe besoj që kjo ngjashëm ndodh edhe me aktorët tjerë, sidomos aktor në moshë të shtyrë. Duke qenë se shkruaj vetë dhe pikrisht shkruaj në dramën, drama është një gjini shumë e pështirë e aq më shumë komedia e cila nuk është shumë letë me ba me qeshë tjetërin, më bani përshtypje që në fillim të dramës, më bani përshtypje disa detaje që autori kishte zgjedhur t'i përdorë, dhe ishte një rreze dorës që e kishte shumë vështirë të hapte atë derë dhe ajo i krijonte mundësi për lojë në skenë. Dhe të është shumë e rëndësishme përveç si lexues, një dramaturg të krijoj edhe në momente që të jenë shumë të këndshme në rastin tonë në komedi edhe për skenë, veprimet cilat të bëjnë me qesh. Dhe rreza e derës ose vështërsia për të hapur atë rrezë të derës disa herë dhe dialogjet që krijonte Willy, personazhi i kësaj drame me Benin, me personazhin tjetër, të krijon një situata komike që një detaj shumë i vogël ju jepte këtë hapësirë. Po ashtu ishte një kablo e cila u shkëput disa herë me apo pa dashje realisht të Willit dhe edhe ajo kablo të bënte të ndihej ndrysh ose të kishe nevojën t'i thoja ej, e bërë kështu dhe mos e bë kështu. Mirë po këtu janë situatat cilat autorët do duhej ti shpërfaqnin, ti shpalosnin për sigurisht për ti dhënë hapësirë dhe regjisorit që të krijojë situata dramatike në skenë.